Skënderusi, I tillë do të dritërosh. Në qytetin e Korçës, një vit pas ndarjes nga jeta të poetit Skënder Rusi, u zhvillua një mbrëmje poetike e mbushur me emocione. Familjar, miq, artistë dhe dashamirës të poezisë u mblodhën për të kujtuar një prej figurave më të vlerësuara të letërsisë shqipe. Mbrëmja u organizua me rastin e botimit të librit të fundit të poetit Ditët e mia pa ty, një përmbledhje me poezi të gjetura, mes dorëshkrimeve që ai kishte lënë pas. Eris Rusi, djali i poetit, ndau me të pranishmit një rrëfim të ndjerë mbi procesin e zbulimit të dorëshkrimeve dhe emocionin që mbartin ato fletë të shkruara me dorë. Ai përshkroi marrëdhënien e Teatrit me poezinë si një përkushtim të heshtur por të fuqishëm që vazhdon të jetojë përmes fjalës së shkruar. Një vit pas ndarjes nga jeta të poetit Skënder Rusi, u zhvillua një mbrëmje poetike me poezitë e librit të sapo botuar prej tij, Ditët e mia pa ty. Dhe për qytetin e Korçës, për dashamirësit e poezisë së Skënderit, kjo nuk ishte një ditë pas Skënder Rusin, ishte një ditë me Skënder Rusin. Është fat për poetët që ditët e tyre, edhe kur nuk janë më pjesë e kësaj bote, t'i ndajnë me lexuesit. E si të tilla, ato ditë t'i jenë përjetësi. Unë jam I bindur që boshllëku që krijohet nga njeriu, plotësohet nga ajo trashëgimi shpirtërore që ka lënë krijuesi, që ka lënë poeti, dhe në mungesë të Skënderit në përditshmërinë tonë, si familjar të tij, ne kemi mundësi të zgjedhim nga rafti I librave pikërisht ato ditë, ato momente, ato ndjesi të bukura që Skënderi I ka lënë veçmas për ne. Edhe kjo është mrekulli. Libri është vetëm një pjesë e vogël e një trashëgimie shumë të madhe që ndodhet ende në raftet e shtëpisë së tij, një thesar poetik që dëshmon për jetën krijuese të një shpirti të thellë. I mat kishte një natyrë të veçantë dhe ishte besnik I gjithçkaje që bënte vetë dhe ruante me fanatizëm atë. Dhe poezitë e tij hapeshin edhe mbylleshin me një çelës që e mbante vetëm ai dhe askush nuk kishte të drejtë të hynte në atë lloj hapësire. Ishte një hapësirë e shenjtë që ne na bënte të stepeshim edhe në momentin që u nda nga jeta. Por më pas ishte më fort dëshira për të parë çfarë kishte brenda atij sirtari. Dhe kishte dorëshkrime pafund, poezi të lëna me një shkrim që vetëm nëna ime mund ta kuptonte, dhe nisëm duke ka përcyer edhe atë që ishte dhimbja e momentit që të përjetonim edhe të rishkruanim ato poezi që u bën ky libër. Që nuk janë të gjitha, sepse aty ka vend për shumë libra të tjerë, sepse ai raft është jo I vogël, po është një raft pambarimisht me dorëshkrime. Padyshim që bota e Skënderit vjen sot me ditët e mia pa ty, por një poet që I këndon dashurisë në poezinë e tij, nuk I ka ditët vetëm me mungesë, I ka edhe me plotësim, kështu që patjetër që po. Zamira Kita, aktore dhe drejtuese e mbrëmjes poetike, theksoi dashurinë e Skënder Rusit për qytetin e Korçës, për artin dhe për familjen, duke cilësuar këtë aktivitet si një detyrim moral dhe artistik për të ruajtur kujtimin e një poeti që ka lënë gjurmë. Kaloi një vit dhe ne sot jemi mbledhur që ta kujtojmë poetin ton të dashur Skënder Rusin. Ai është gjithmonë pranë nesh sepse ka lënë jo vetëm poezinë, por ka lënë dashurinë e tij të madhe për qytetin, dashurinë për poezinë, familjen e tij, muzën e tij. Edhe ne sot do të përcjellim vargjet e tij për publikun e Korçës që e do aq shumë. Egla Ceno, pjesë e interpretimit artistik të vargjeve, ndau me publikun për jetimin e saj personal me poezinë e Rusit. Ajo e përshkroi takimin me poezinë e tij si një zbulim që e preku thellë dhe e frymëzoi duke I dhënë një tjetër dimension asaj që do të ishte një performancë në skenë. Unë jam e nderuar në fakt që mora këtë ftesë nga Zamira. Më vjen turp të them, por nuk kisha pasur kontakt me poezitë dhe kur I lexova, Ngela, ja kam shkruar edhe Zamirës që ishin të mrekullueshme dhe vërtet është përgjegjësi, emocion dhe nder që të jem sot me Zamirën, me Kristianin, me Blertën në skenë për këto poezi të mrekullueshme dhe për këtë kujtesë të poetit tonë. Kristian Koroveshi e përshkroi Skënder Rusin si një prej zërave më të veçantë të lirikës shqiptare. Ai e cilësoi poezinë e Rusit si një përballje elegante me dhimbjen, dashurinë dhe ndjesitë njerëzore më të thella, duke e vendosur atë jo në nivel kombëtar. Është një kënaqësi e veçantë të përkujtojmë sot në këtë homazh Skënder Rusin, një prej lirikët e jashtëzakonshëm të dhimbjes së bukur, një poet
unikal, do thoja, jo vetëm i Korçës, po i gjithë Shqipërisë. Një njeri që i ka folur me shumë emocion, dhimbjes, dashurisë, vdekjes, xhelozisë, njeriu dhe gjithçka tjetër. Nëpërmjet interpretimeve të vargjeve dhe kujtimeve personale, kjo mbrëmje përkujtimore solli jo vetëm një homazh për jetën dhe veprën e poetit, por edhe një përjetim të gjallë të prezencës së tij përmes artit. Ishte një ditë që nuk i përkiste mungesës, por pranisë. Skënder Rusi u rikthye në mesin e atyre që e deshën përmes poezisë së tij që flet, frymëzon dhe preket. Korsha e kujtoi me dashuri poetin e saj. Ai nuk ishte aty fizikisht, por ishte kudo në zërat e atyre që lexuan vargjet e tij, në sytë e atyre që u prekan dhe në heshtjen e thellë që lë pas një krijues i vërtet. Poezia e tij tashmë është pjesë e përjetësisë. Përshpriste brenda kitarës.